Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, BERZ, thot se tregu në Shqipëri do të përmirësoj nëse reformat në gjyqësor do të kishin ritme më të shpeta dhe vendi do të kishte kontroll më të fort mbi paratë e pista. Pak ditë më parë, BERZ prezantoi gjetjet e raportit të tranzicionit për vitin 2022-2023. Për Shqipërinë treguesit që matë qeverisje në shënërënje, krasuar me 6 vite më parë. Si pas përfaqësuesve të kësaj banke, viti 2022 ishte një vit sfidues në të gjitha rajonet ku ata investojnë përfshirë Shqipërinë. Ekonomitë në Europë janë prekur thellësisht nga kriza energjetike dhe ndërprerje të tjera, pikërisht në kohën kur ato përimëkëmbëshin nga pasojat e pandemisë së COVID-19. Një nga kapitujt e këtij raporti evidenton forma se si kompanitë menaxhuan ndërprerje të ndryshme të zinxhirit të furnizimit dhe dokumenton shndërvjellësinë e jashtëzakonshme të ndërmarrjeve private. 3/4 e kompanive që veprojnë në Europë në import dhe eksport u përballën me ndërprerje të rrjetit të furnizimit, si pasojë politikave zero Covid Kinës, të pushtimit rus në Ukrainë, modit ekstrem me shumë arsye të tjera. Kompanitë u treguan tepër elastike, rritën inventarë dhe gjetën furnizues të rinj, në 80% të rasteve jashtë shteteve të tyre dhe digitalizuan menaxhimin e zinxhirit furnizues. Treguesit e qeverisjes ndërthurën me një sër masash të qeverisjes në nivel vendor dhe korporatave, thot BERZ. Luatja në rezultate pasqyron ndryshimet e shumë treguesve dhe gjithashtu varet nga progresi i bërë nga vendet e tjera gjatë së njëjtës kohë. Renditja e Shqipërisë në listën e indeksit të perceptimit korrupsionit që analizon Transparency International ishte më ulët në vitin 2022 se sa në vitin 2016. Duke parë drejt së ardhmes, një ritëm i shpejtë i reformës gjyqësore do të sillte rezultate në përmirësimin e tregut, shton më tej kjo bankë. Në të njëjtën mënyrë, do të kishte një përmirësim të tregut nëse do zbatoheshin shqetësimet e ngritura nga task force-a e veprimit financiar në lidhje me kontrollet kundër pastrimit parave, shqetësimet të cilat e kanë futur aktualisht Shqipërinë në të ashtuquajtrën listë gri. Zyrtarisht e njohur si lista në monitorim të shtuar. Në termë afatgjatë, të dhënat e studimit të BERZ tregojnë përmparim. Çdo 6 vjet, së bashku me grupin e Bankës Botërore dhe Bankën Europiane të Investimeve, janë kryer sondazhe përfaqësuese me kompanitë. Atyre ju janë drejtuar një numër i madh pyetjesh rreth përvojave të tyre, përfshirë përvoja tipike të korrupsionit dhe informalitetin në sektor dhe në fushat në të cilat ato operojnë. Kur ky sondazh u zhvillua 20 vite më parë në vitin 2002, kompanitë në Shqipëri raportuan se 6% e shitjeve të tyre shkonin për pagesa informale. Në vitin 2019, kjo përqindje kishte rënë në 2.7%. Megjithatë, kjo shifër vijon të mbetet më e lartë se Italia, për shembull, ku mesatari është rreth 0.3%, por gjithsesi më ulës se 20 vite më parë. Pavarësisht nga këto tendenca pozitive, afatgjata mbetet ende shumë punë për të bërë duke përfshirë kështu rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, thon përfaqësuesit e BERZ. Bëhet fjalë për disa sfida si reforma gjyqësorit, dispozitat ligjore kundër pastrimit parave dhe zbatimi i tyre. Inflacioni është një sfidë madhore e ekonomive me cilat BERZ po punon në Europë, mes dhe unëgorë dhe lindor dhe azin qëndrore. Në të gjitha rajonet, inflacioni arriti pikun e tij në tetor të vitit 2022, me një mesatare prej 17.5%, niveli përjetuar për herë të fundit në recesionin e vitit 1998. Inflacioni ka nisur të bjerë gradualisht nga tetori. Çmimet e energjisë elektrike, në veçantë çmimet rekord të gazit natyror në Europë, dhe çmimet e ushqimeve ishin nxitësit kryesor të inflacionit në fillim, ndërsa tani përbëjnë thuajse gjysmën e presionit inflacionist. Edhe në Shqipëri inflacioni gjithashtu kulmoi në tetor të 2022-shit, por me një nivel dukshëm shumë të ulët, në 8.3%. Në fundin e vitit ran në 7.4%. Varësia e ulët e Shqipërisë ndaj gazit ndihmoi për të mbajtur inflacionin në kontroll, duke qenë se prodhimi më i madh i energjisë elektrike vjen nga hidrocentralet. Besueshmëria e politikave të Bankës Qendrore ka luajtur gjithashtu një rol të rëndësishëm. Teksa ekonomia rritet dhe uji paksohet gjithnjë më tepër, kriza energjetike e vitit 2022 nënvizor rëndësinë e investimit në energji me një fokus tek energjia e rinovueshme. Në këtë sektor BERZ ka pasur një ser projektesh të rëndësishme dhe vijon ta mbështesë vendin. Për sa i përket përparimeve, raporti BERZ tekson përmirësime në fushën e gjithëpërfshirjes, ku Shqipëria ka shënuar një rritje prej 0.5% që nga viti 2016. Në veçanti, të dhënat e sondazhit flasin për një përmirësim të dukshëm për sa i përket aftësive digjitale të njerëzve dhe qasjes së përmirësuar në internet në zonat problematike të dikurshme. Studimi flet edhe për një turizëm në rritje gjatë vitit të kaluar, ku BERZ punoi ngushtë me këtë sektor, me qëllim që zhvillimi i turizmit dhe përmirësimi i gjithëpërfshirjes të forcojnë njëri tjetrin.